Gëzim Çela, i njohur ndryshe si baroni i drogës, është ekstraduar në Shqipëri nga Kosova, shtet në të cilin u arrestua për llogari të drejtësisë shqiptare në 10 orë të vitit të kaluar. Këto janë pamjet që tregojnë momentin e dorëzimit të Gëzim Çeles nga policia Kosovës te forcat Renea në pikën e kalimit kufitar në Morin. Nën masa të rrepta sigurie, Çela me pas u nis drejt Tiranës. Ai u arrestua në fshatin Dardani të Ferizajt në Kosovë, ku fshihej prej disa kohësh, ndërkohë që ndaj tij ishte lëshuar një urdhër ndërkombëtar arresti. Në momentin që policia i vendosi prangat, ai ishte në shoqërinë e dy vajzave nga Shqipëria dhe pronarit të banesës që e strehonte. Po ashtu aty u gjetën një armë zjarri tip Kalashnikov. Ishte prokuroria posaçme që kërkoi arrestimin e tij në kuadër të operacionit Flak në Det, prej më shumë se 20 vitesh, edhe pse kishte dyshimet e forta që Gëzim Çela drejtonte trafikun e kokainës nga Amerika Latine drejt Shqipërisë, sërishe i konsiderohej si një nga personat e paprekshëm nga drejtësia. Jo vetëm bandat në zonën e Patokut, por Gëzim Çela rezultoi pas hetimeve të SPAK, se kontrollonte edhe vet komisariatin e policisë së Kurbinit. Pas zbërthimit të celularëve dhe përgjimeve, SPAK zbuloi se Gëzim Çela kishte mbrojtjen e shefit të komisariatit Dritan Metaj, madje ky i fundit shpeshherë kryente edhe rolin e shoferit për baronin e drogës. Metaj u arrestua gjatë fazës së dytë të operacionit, ndërsa në kërkim u shpallën Arben Dalipaj dhe Roland Guza. Në datën 15 gusht të vitit të kaluar, SPAK dhe policia finalizuan operacionin Flak në Det, ku arrestua Arlind Ismailukaj, Nerim Çela, nipi Gëzim Çeles, Besnik Brokeri, Armando Mema dhe dy shtetas nga Ukraina. Ky grup po godit nga policia teksa po përpiqej të shkëmbente drogë në mes të detit, pasi kuptuan se po ndiqeshin nga policia, ukrainasit hodhen drogën në det dhe i vun flakën veljerës. Policia arriti që të gjejë vetëm 23 kg kanabis, ndërkohë që lënda e hedhur në det dyshohet se ishte shumë herë më e madhe.